kam presion, dakor, por flas dëshira e mirë, vullneti i mirë, dhe presioni do të jetë nga banorët, mos jetë për të shërbyer ekzistencën së një bashkie sepse ikën kryetarit dhe administrata, sepse ato protesta janë kryetarit dhe administratës, kush fiton nga ato bashki? Qytetarët nuk kanë marrë shërbime dhe ne e dim të që s'kanë marrë. Ne e dim që shërbimet bazë tani po digitalizohen dhe nuk ka nevojë se shkojnë tek zyrë gjinës civile. Por të nxitur nga njohjet me administratën. Po ka një rrugë, një kanal, një gjë për të mbaruar punë, një puls. Thot ai këtu e njoh, këtu i njoh njerëzit, ai qyteti tjetër nuk i njoh fare. Pra, prandaj them që duhet një menaxhim. Sepse ne kanalet i bëjmë, po në fund fare nuk janë. Se bashkitë i marrin fondet për kanale, po në fund fare nuk ekziston asnjë kanal. Kur ka hall qytetari që thot kam të rrugën këtu, këtë kanale të dera. Pra, duhet që përmirësimi i shërbimit, e kam fjalën, përmirësimi i shërbimit nuk varet nëse ti e ke bashkinë të derë shtëpisë apo e ke bashkinë në Tiranë. Po, varet nga përmirësimi i shërbimit varet nga kërkesa e llogarisë dhe nga niveli i lartë i menaxhimit. Nëse ka kërkesë llogarie nga qytetarët, rritet niveli i shërbimit. Ai nuk do të çojë atje atë që i vjedh vota me krimin organizuar, por do të çojë atje një njeri që i menaxhon mirë bashkinë, menaxhon fondet dhe i bën shërbim qytetarëve. Kështu që mendoj që kjo nuk do të zgjihemi për këtë gjë, por duhet të debatojmë se si do funksionojë pushteti lokal dhe si do të përmirësohet ligji për shërbimet në nivelin e pushtetit lokal. Sepse ne nuk kemi fare shërbim, pothuajse kemi zero në nivelin e pushtetit lokal. Vetëm kemi hequr koncepti i ndjeljes së përfaqësuesve në pushtetin lokal, të cilët në përgjithësi pushteti lokal është shërbim civil, është pushtet civil, nuk është pushtet shumë politik, pavarësisht se partia politike e zgjedh. Pushteti politik fillon në parlament dhe përfaqësohet në qeveri dhe kjo është dhe në këshilltar bashkiak, jo në kryetar bashkie. Pra, ata janë ata përfaqësues politik që i kërkojnë llogari një drejtuesi që do të jetë kryesisht teknik. Nëse këto janë gjëra që duhen diskutuar teknikisht, besoj, duhet të ishin diskutuar teknikisht në Komisionin e Reformës Territoriale. Shpresojmë që deri në shtator të ketë një diskutim të vërtet mbi ndarjen dhe të rishikohen gabimet nëse ka dhe të rishikohet dhe ligji, por mendoj që numri është në vetvete për mua nuk është signifikant, nuk është domethënës, përkundrazi mendoj që një numër i vogël krijon mundësi për një menaxhim më të mirë. Dhe sigurisht që nuk duhet bëjmë të një gabim që bëri sigurisht prapë kjo forcë politike që është sot Partia Socialiste dhe Edi Rama, që me gjithë se ulin numrin e bashkive, rritin numrin e të punësuarve në pushtetin lokal, sepse i duheshin për vota. Pra, pushtetin, nëse është pushtetin si do bëj vota, do kalosh nga gabimi në gabim dhe nga dështimi në dështim dhe pastaj do e vësh fajin ligjit për reformën territoriale. Jo. Nuk ka dështuar reforma territoriale 2015, ka dështuar qeveria në mënyrën që ka zgjedhur Edi Rama, me mënyrën që ka zgjedhur ta menaxhojë pushtetin lokal, me heqjen e kompetencave që ka bërë për të gjithë sektorët dhe me emërimet në një parti pas zgjedhje të kryetarëve të bashkive, të cilët nuk dinë të bëjnë asnjë punë tjetër përveç se të bëjnë favore për të blerë vota.